Kemi dëgjuar për kapshtisën vetëm si pikë kufitare, por rrallë si fshat ku jetohet. Fshati kufitar me Greqinë, dita ditës po boshatiset. Dikur me afro 250 familje, sot kapshtisa është përgjysmuar e pjesa më e madhe banorëve janë ata të moshës së tretë. Po janë larguar se s'ka punë, s'ka jetesë të mirë. Kotë që të rinë. Punonë më bosh, e si të rëndurë. Ndimë nga shtetë s'kemi. Po nga jetesë, një jetesë më të mirë për një punë, për një pesho. Qarta më frajë ka pështitë, vetëm pleqë ka këtu e... Kam Nipra, kam tërdë për Greqitët, për Gjermanitët, të Riki. Pse u larguan? Larguan nga ka fukarale, kur larguan. U jam me pension kemi, të, ca to kemi, vjen dhe qikrua, dhe një partaj në fasullën. Pipet o mbata. Bajme, pravojme, azis nuk shesu. A, mizerje. Që me pësit duket? Si janë të ardhurat tuaja? Hiq, për toki.